PDK-ja pas ka lyp 3 dit afat mi lexu 700 faqe. O vëlla, jo 3 dit, po edhe 30 dit me avdhon juve s'ju dalin se s'dini me lexu. Po qone dorën që ato pro ose kundër edhe hajt në të kryet, pse ama s'është ka e vetë kush juve çka me bo me buxhetin, a? Jo, për mos ankoj, tash e dini që keni hup keq. Ani mo këta të LDK-s kishin dalë, kishin thonë, jo, nuk është serioze se nuk është Albini këtu. Jo, ai do të me truj ty tash, sa herë dal ato me ardh, me nejt, ai s'ka ku Albini, ka më marrë me këtë botën ai. Ai është i fort, nuk është sikur jo. Shkoni që ato, në qaja vqesin trusin që ato në parlament, votoni, mos votoni, rrini që ato ullë edhe u kry puna. Mas bani gjama, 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 se keni mandatin, me 13 deputet, ja nena, ja nuk është serioze, ja është serioze. Hez bre, shuj.